Për ta bërë kërkimin e jetës përtej planetit tonë më sistematik dhe më të fokusuar, shkencëtarët kanë zhvilluar një njesi matese të njohur si Indeksi i Ngjashmërisë së Tokës, që matë ngjashmërinë e një planeti ose hëne me Tokën, bazuar në parametra të ndryshëm si temperatura, presioni atmosferik dhe banueshmëria. Ai varion nga 0.0 deri në 1, që tregon se sa një planet është i ngjashëm me Tokën në çdo aspekt. Vitet e fundit, përparimet në teknologji na lejuan të zbulonim një mori egzoplanetësh dhe hënash me ngjashmëri të habitshme me Tokën. Njëra prej tyre u gjet në vitin 2019 dhe quhet Tea Garden B. Kjo është një super tokë që rrotullohet rreth një ylli të tipit M çdo 4.9 ditë. Tea Garden B është një nga yjet më të afërt me sistemin tonë diellor që ndodhet rreth 12.4 vite dritë larg nesh. Dhe megjithse xhuxhi i kuq është 10 herë më pak masiv se dielli ynë dhe ka një temperaturë prej vetëm 2700 gradë Celsius, ai ende mund të sigurojë nxehtësi të mjaftueshme për dy planetët e tij. Dy egzoplanetët janë të ngjashëm me planetët e brendshëm të sistemit tonë diellor dhe janë vetëm pak më masiv se Toka. Të dy janë të vendosur në zonën e banueshme ku mund të ekzistojë ujë lëngshëm, por Tea Garden B duket shumë më premtues dhe ja sepse. Tea Garden B është dhe një rezultat prej 0.95 SI, që do të thotë se është planeti më i ngjashëm me Tokën i zbuluar deri më tani. Ka një probabilitet 60% që egzoplaneti të ketë një mjedis sipërfaqësor me temperatura që variojnë nga 0 grad deri në 50 grad Celsius, dhe nëse atmosfera është e krahasueshme me Tokën, temperatura e sipërfaqes ka të ngjarë të jetë rreth 28 grad Celsius. Tea Garden C, megjithatë, është më larg nga ylli i tij dhe me vetëm 3% mundësi për të patur një temperaturë të ngrohtë të sipërfaqes. Nëse atmosfera e kësaj bote është më e ngjashme me atë të Marsit, temperaturat e vlerësuara do të ishin rreth -47 gradë Celsius. Studiuesit nuk janë të sigurt se çfarë janë atmosferat e dy planetëve, por Tea Garden B dhe C janë të fiksuar në yllin e tyre dhe një atmosferë holl mund të shpërndajë nxehtësinë dhe të ftohtin përgjatë vijës ndarëse të errët dhe të lehtë. Shkencëtarët vlerësojnë se atmosferat me dendësi midis 1/3 dhe 17 herë më të madhe se ajo e Tokës mund të lejojnë që uji lëngshëm të jetë i pranishëm në sipërfaqe. Por kjo nuk është e gjitha. Ekziston një sistem planetar që ofron disa nga kandidatët më të mirë për jetën jashtëtokësore dhe zbulimi i kandidatit të tij më premtues sapo është shpallur. Sistemi planetar TOI 700 dihet se ka të paktën 4 planetë, dy prej të cilëve janë në zonën e banueshme të yllit. Më premtuesit janë TOI 700E dhe TOI 700D. Të dy janë shkëmbor dhe kanë masa të ngjashme me Tokën. TOI 700E ka një periudhë orbitale prej 28 ditësh dhe është 95% i madhësisë së Tokës, ndërsa TOI 700D ka një periudhë orbitale prej 37 ditësh dhe është 105% e madhësisë së Tokës. Sistemi TOI 700 ka ekzistuar për më shumë se 1.5 miliard vjet, duke i dhënë kohë më së të mjaftueshme aktivitetit biologjik për të zënë vend dhe për të transformuar rajonin e thellë ku sipërfaqja e planetit takohet me atmosferën e tij në një biosferë të pasur. Nëse TOI 700E dhe TOI 700D kanë një atmosferë, ato do të ishin shumë më të ngrohta se temperaturat mesatare të Tokës, diçka që do të bënte diferencë për sa i përket banueshmërisë. Shkencëtarët dyshojnë se mund të ketë më shumë planetë vendosur përtej TOI 700D. Dhe nëse një ditë do të zbulonim forma jete në një nga këto botë, me siguri do të shpresonim që ato të ngjasonin me ato që gjenden këtu në Tokë. Por a është teorikisht e mundur që forma të ngjashme jete mund të ekzistojnë në planetë të tjerë? Pika e fillimit të jetës në çdo planet alien duhet të jetë thjesht dhe në shumë prej tyre mund të kishte mbetur e tillë. Nëse dy egzoplanet kanë kushte identike, si temperatura, presioni atmosferik dhe aksesi në ujë, është e mundur që jeta të lindë në të dy planetët në mënyra të ngjashme për të përshtatur me mjedisin e tyre. Për më tepër, prania e kushteve të ngjashme në egzoplanet mund të çojë gjithashtu në zhvillimin e biokimisë së ngjashme. Për shembull, jeta në Tokë bazohet në karbon, dhe është e mundur që jeta në egzoplanet mund të bazohet gjithashtu në karbon nëse kushtet në ato planete janë si ato në Tokë. Pra nëse Tea Garden B, Tea Garden C ose TOI 700 e mbështesin jetën, ka shumë mundësi që të jetë me bazë karboni dhe të paktën në një farë mase të ngjajë jetës në Tokë. Por është e mundur që jeta në univers mund të marrë forma që janë shumë të ndryshme nga ajo që dimë dhe kuptojmë. Dhe është e rëndësishme të mbani një mendje të hapur ndaj mundësisë së zbulimit të jetës që është ndryshe nga çdo gjë që kemi parë ndonjëherë.
Edhe këtu në planetin tonë, ne kemi organizma ekstremofile që janë në gjendje të mbijetojnë dhe të lulëzojnë në kushte jashtëzakonisht të vështira, që do të ishin vdekjeprurëse për format e tjera të jetës. Këto forma jete mund të shërbejnë si shembuj ose modele për format e mundshme të pazakonta të jetës që mund të ekzistojnë në planetë të tjerë të largët. Deri më tani, kërkimi për jetën aliene është përqendruar kryesisht në planetet e ngjashme Tokën. Por po nëse do të ndryshonim këndvështrimin tonë dhe të kërkonim diçka tjetër, një formë jete që nuk e njohim. Ndoshta një botë me forma të pazakonta jete mund të ketë një grup të veçantë dhe të larmishëm karakteristikash planetare që e dallojnë atë nga planetet e tjera më konvencional. Këto karakteristika mund të kërkohen për mbijetesën e ekstremofileve, si temperaturat ekstreme, nivelet e larta të rrezatimit ose presioni i lartë atmosferik. Vetëm pak vite më parë, astronomët zbuluan një klastër e egzoplaneti të quajtur si Hycyon. Këta planet janë shumë të ndryshëm nga Toka, por mund të jenë në gjendje të mbështesin jetën. Planetet Hycyon janë të mbuluara nga një oqean i nxehtë dhe me atmosferë të pasur me hidrogen, duke lejuar një zonë më të madhe të banueshme në krahasim me Tokën. Shkencëtarët besojnë se zbulimi mund të çojë në mundësinë e gjetjes së shenjave të jetës jashtë sistemit tonë diellor brenda disa viteve të ardhshme. Planetet oqean mund të jenë deri në 2.6 herë më të mëdhenj se Toka, por kushtet oqeanike mund të mbështesin jetën mikrobike të ngjashme me oqeanet e Tokës. Këta planet kanë gjithashtu mjedise të ndryshme me kushte potencialisht të banueshme vetëm në anët e tyre të pandriçuara. Presioni sipërfaqësor në një planet të tillë do të jetë i ngjashëm me fundin e oqeanit në Tokë, ku ende ekziston jeta. Kjo sugjeron që jeta mund të lulëzojë në një atmosferë të rëndë në botën Hycyon. Një pjesë e konsiderueshme e popullsisë së njohur të egzoplanetëve, e cila është afërsisht 5300, përbëhet nga planetë që plotësojnë kriteret për t'u klasifikuar si Hycyon. Një botë e tillë misterioze quhet K2-18b. Zbuluar në vitin 2015, planeti është në mesin e qindra atyre të gjetura nga anija kozmike Kepler e NASA-s. K2-18b ndodhet 124 vite dritë larg nesh në konstelacionin Leo. Është një mini Neptun që rrotullohet rreth një xhuxh të kuq të zbehtë. Studiuesit besojnë se në disa raste planetët si K2-18b mund të mbështesin jetën, sepse mund të kenë molekula të tilla si kloruri i metilit dhe sulfuri dimetil. Format e jetës në një planet Hycyon ka të ngjarë të bazohen në biokimin e bazuar në hidrogen, pasi hidrogeni është përbërë si kryesor i mjedisit të një planeti të tillë. Kjo do të nënkuptonte se organizmat atje do të kishin një strukturë thelbësisht të ndryshme nga format e jetës me bazë karboni. Kjo mund të jetë krejtësisht e panjohur për ne dhe të ketë një pamje dhe strukturë krejtësisht të ndryshme nga çdo gjë që kemi parë më parë. Ekziston madje një mundësi që ne të mos jemi në gjendje ta njohim jetën bazuar në biokimin e hidrogenit si gjallësa. Astronomët po presin me padurim mundësinë për të mbledhur vëzhgime spektroskopike të planetëve Hycyon. Ata kanë një numër planetësh të ngjashëm për të studiuar, të cilët ndodhen relativisht afër nesh, që variojnë nga 35 deri në 150 vjet dritë larg, dhe teleskopi hapësinor James Webb tashmë ka aftësinë për të ekzaminuar atmosferat e tyre. Duket sikur një seri zbulimesh befasuese na pret.